Faleminderit dhe më lini sparë mbi të gjitha të shpreh shkënjimin tim të madh ndaj malit të zi që na ofroi shi gjerman në vend të diellit të vet legjendar. Unë nuk e di se çfarë ka ndodhur, po shpresoj që do të merret edhe kjo parasysh si një lojë jo e ndershme e malit të zi kundrejt të gjithve ne. Jam i sigurt që kjo mund të bëj qefin gjermanëve, por nuk duhet e nuk mund tjetë kështu. Me gjitha ta, për të ardhur të vish pra në gjirin legendar të Kotorit është një kënaqësi e madhe, do të doja ta nisja duke shprehur përtej zhgënjimit, entuziasmin, mjaftë të ndjerë për atë çfarë po ndodhë të dua, të falenderoj Komisionerin Varheli dhe Komisionin që ka punuar kaq ngushtë me ne e që na ka ofruar një platform, dialogu të mirëfillt, miqësor, një proces ku si zakonisht kemi dëgjuar, por si pak herë, pra në mënyrë të pazakont, edhe komisioni ka dëgjuar. Është tashmë një shembull i jashtëzakonshëm që tregon se cili mund të jetë rezultati kur të dyja palët flasin me njëri tjetrin dhe i dëgjojnë njëri tjetrin. Përparimin që kemi shënuar të gjithë ne, më vete dhe së bashku, gjatë dy muajve e gjysmë të fundit që shprej takimit tonë për nisjen e këtij procesi në Shkup, flet vet. Kështu kemi përgatitur planet individuale të reformave, kemi identifikuar nismat kyçe të cilat do të na sjellin gradualisht më pranë tregut të përbashkët dhe më së fundi kemi nisur përgatitjet për tregun e përbashkët rajonal. Shkurtimisht, jemi gati për t'ja nisur. Dua të cek njësër pikash. Së pari, na duhet të punojmë mbi mundësinë e planit të rritjes për të përgatitur vetveten për t'ua integruar në tregun e përbashkët që është tylla e parë e planit. Ka ardhur koha që rajoni të bëhet pjesë e portofolit digital europian. Individualisht, ne kemi përfshirë si objektiva në planet tona të reformave dhe synojmë të jemi gati në 2027. Presim që komisioni të finalizoj udhërfyesin, që të kemi një shtek të qartë për të caktuar për para, bazuar sigurisht mbi praktikat rregullore të europiane. Në fushën e shëndetësisë, se sa i takon integrimit të rajonit në aleancën kritike mjekësore, do të sugjeroja që të lëviznim me siguri drejt Unionit të Shëndetësisë në Europë, sepse pandemia tregoi se sa jetike është një gjë e tillë, e po kështu se sa i kufizuar është bashkëpunimi në sektorin e shëndetësisë. Do të përgëzoja po kështu punën e komunitetit të transportit dhe ceftës në përgatitjen e udhërfyesit dhe lehtësimin e tregtisë e transportit midis Ballkanit Perëndimor dhe shteteve kufitare të BE-s. Ka vetëm 10 pika kufitare ku mbi 80% e tregtisë e qarkullimit ngarkesave me BE-n kalon. Modernizimi i këtyre pikave do të jetë në përfitim jo vetëm të rajonit, por edhe të BE-s, duke qenë se është partneri kryesor tregtar i rajonit. Ky udhërfyes do të ofrojë bazën për zbatimin e projektit 2.0 të lehtësimit transportit për rajonin, duke i bërë korsit e gjelbra me shtetet anëtare të BE-s në realitet. Në të njëjtën frymë, bashkëpunimi më i fortë është i nevojshëm në fushën e migracionit, trafikimit qeveve njerëzore e tjerë, jo vetëm midis nesh në rajon, por edhe midis rajonit dhe BE-s. Dhe
është në fakt koha e duhur dhe në përputhje me konceptin gjithëpërfshirës sigurisë të Bashkimit Evropian. Së dyti, na duhet që të përfshim logjikën e integrimit me faza në tregun e përbashkët edhe në fusha të tjera të integrimit të Bashkimit Evropian. Kështu që është synimi ynë për të thelluar bashkëpunimin për të gjitha fushat që kanë bërë me tregtim dhe doganat me BE, duke u përgatitur për antarësim të plot në bashkimin doganor të BE-s. Dhe ato shtetet që mund të hezitojnë dhe që u referohen mos pajtu e shmëris së reguloreve e të gjitha gjërave, kam vetëm një gjë për të thënë. Qysh për 1995-ës, Turqia ka një bashkim doganor me BE-s, kështu që në momentin që ka vullnet, në mund të gjejmë zgjidhje për gjitha ndryshimet ligjore apo administrative. Si të qoftë, nuk na duhet të presim derisa të gjitha reformat në BE të përfundohen, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Duhet ndërkohë të çelim rrugën tani për hyrjen graduale në zonën ekonomike evropiane, në zonën kërkimore, në instrumentet e kohezionit, në përvendet e rajonit. Kështu që duhet ta bëjmë pjesëmarrjen tonë në politikën e jashtme të sigurisë më të dukshme. Duhet jemi pjesë të gjitha instrumenteve që lidhen me paralajmërimin e hershëm, parandalimin dhe menaxhimin e kursënimeve të siber të sigurisë kibernetike, sa i takon keq informimit e kështu me radhë. Nga ana tjetër, na duhet të transformojmë dijet e tregut përbashkët, sepse ka shumë pak dije që lidhen me këtë fushë gjithmonë në zhvillim Ballkan Perëndimor. Kështu është në përputhje me fokusin ton kombëtar e rajonal për zhvillim e kapitalit njerëzor, në bazë të të cilës ne kemi vëdhën propozimin për të ngritur akademinë për katëse, duke u referuar përvojës e Kolegjit Evropës për studimet evropiane, e shoh mjaft të përshtatshme dhe as pak të vështirë që të kemi një akademi të tillë, qoftë kjo digitale apo fizike, që të jetë e atashuar me Kolegjin e Evropës në kampusin e Tiranës. Kjo do t'i shërbej qëllimit për të bërë më të lehtë më gjithë përfshirë se transferimin e njohurive. Së treti, do të vazhdojmë që të thellojmë bashkëpunimin rajonal dhe jemi mjaft të përkushtuar ndaj kësaj, ashtu siç të gjithë e dinë për Shqipërinë. Nuk është e shkuara që duhet kontrollojë të ardhmen, por e ardhmja që të kontrollojë të shkuarën. Qysh prej dhjetorit 2021, zbatimi i masave tregtare në kontekstin e tregut përbashkët rajonal është bllokuar për shkak të vendimarrjes, për shkak të pengesave vendimarrjen e CEFTA-s. Me shpresë, puna e bërë nga Komisioni dhe me sa kuptoj edhe nga partnerët tanë të gjelbër gjerman për të zhbllokuar CEFTA-n dhe për të mbështetur zgjidhjet që janë krijuese praktike e të shpejta në të njëjtën frymë, duke ndjekur shembullin e përfaqësimit të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në të organizatë, mund dhe duhet të ndodhë, sepse është kundër frymës së gjithë kësaj. Çfarë po bëjmë këtu? Nga njëra anë, flasim për gjëra kaq të mëdha dhe duam të shihemi dhe të miratohemi si shtete antare evropiane, sa i takon mënyrës se si sillemi dhe ndërkohë vazhdojmë të blokojmë veten. Kjo nuk ka kuptim. Kjo është e pa kuptimt dhe si që kam thënë qysh prej ditës së parë, duhet ta lëm politikën dhe çështje dypalçe e çfarë do lloj që ekziston midis nesh jashtë kësaj hapësire. Sepse sido që të jetë, në qoftë se bëjmë gjithçka në mënyrën e stilin evropian brenda kësaj hapësire, kjo do të lehtësoj e paqëtoj edhe atmosferën për të gjithë në mënyrën që të merren me çështje dypalshe. Edhe pak fjalë të tjera
për para takimit të Sarajevës. Unë besoj se deri në atë takim, ministrat tanë të integrimit e Europian dhe ministrat e financave duhet vazhdojnë të punojnë për nismat që janë në vazhdim që synojnë të në integrojnë në tregun e përbashkët. Të gjitha këto korsit e gjelë, bra, alianca për, apo më mirë materialet, lëndët e para, në cefte, e kështu me ratë kërkojnë punë, dhe punë të përditshme nga të gjithë njerëzit tanë. I kam kërkuar komisionit të na ndihmoj për të përgatitur udhërrëfyes të qartë e mjaft konkret që do të na përgatisin të integrohemi plotësisht në këto hapësira deri në 2027. Së dyti, në të njëjtën mënyrë, propozova që ministrat e integrimit në BE dhe ministrat financiar takohen në mënyrë periodike për të diskutuar shtyllën 3 dhe 4 të planit të rritjes. Ne kemi nisur tashmë takime periodike me disë ministrave të brendshëm, po kështu edhe ministrat të ministrave të arsimit, të integrimit evropian, të bujqësisë kështu me radhë. Këto takime duhet të strukturohen midis BE-s e rajonit, jo vetëm midis nesh. Të gjitha këto takime duhet të kenë synimin për t'i dhënë shtys nga të gjitha anët punës për këtë objektiv strategjik që na ka sjellë këtu së bashku. Do të ishte mjaft mirë që në takimin e ardhshëm të kishim një draft strategjik të tregut përbashkët 2.0 që do të bashkërendohet nga Këshilli i Bashkëpunimit rajonal, nga CEFTA e nga organizatat të tjera rajonale, po kështu edhe nga përfaqësuesit tanë. Së fundi në radhë, po jo nga rëndësia, na duhet që të nisi një dialog politik me Komisionin dhe shtetet anëtare për të përftuar një status të ri për partnerët. Ne po negociojmë, vendet që negociojnë duhet të kenë hapësirë në Europën politike për të përfshirë si vëzhgues në të gjitha mekanizmat e nivelit politike teknik të bashkimit e Europian. Kjo do tjetë po kështu një mënyrë për të bashkëshëruar atë që ka po përpishemi të përshpejtojmë në terma ekonomike, e po kështu njësoj edhe në terma politike. Duke qënë se po shumë e knajsi këtu për fajsuesit e Bankës Europianet Investimeve, duhet të këmgull me obsesionin tim. Është kyç për ne, për të gjithë ne, që të marim ndim për mes një instrumenti të ri që do të lehtësoj nevojën tonë për të marë më shumë hua, duke u mbështetur me garanci të BE-s. Kjo është e bëshme dhe kjo do të ndryshoj tërësisht tablon. Pasi po, është shumë e rëndësishme që ne të marim financime dhe nuk është gjë e vogël për ne të paktën, sepse janë para të rëndësishme, por në të njëjtën kohë nuk duhet të tallemi me veten apo me të tjerët. Në kuadrin e planit ekonomik dhe të investimeve, kemi 90% hua dhe vetëm 10% grante. Kështu që është bota e anasjel të përmbysur e bashkimin në raport me bashkimin Europian, që kanë vetëm 10% hua dhe 90% granta. E kuptojmë, po, dhe nuk e diskutojmë, por do të ishte fantastike si kur me ndihmën e Bankës Europiane të investimeve, ne të mund të nxisim e të bindim BE-n që të garantoj për huat tona. Kjo do të ndryshon të çdo gjë. Dhe më lini që t'jem shumë i drejt për drejt me ju, në fund të fundit, si që në thoshin kër ishim fëmi, të varesh ekonomikisht nga ju, ka qenë praktikisht
humbja e lirisë tonë për t'ju hequr qafe. Kështu që garantoni ju atë tonë dhe do t'na keni tër jetën pas vetës, sepse do t'na kërkoni, do vini pas nesh tër jetën për t'na kërkuar paratë mbrapsht. Kështu që do t'na duhet të qëndrojmë me ju. Do t'ishte shumë mirë kjo për brezin e ardhshëm në Europë, kur shpresoj jo, por shumë prej jush mund të doni të largoheni, por ne Ballkanasi do të mbetemi besnik të Bashkimit Evropian, ndoshta do të bëhemi qendra për brezin e ardhshëm të Bashkimit Evropian. Do të kemi ca telashe për të vendosur se ku do të jetë Brukseli ynë, po pjesa tjetër do të jetë në rregull. Kështu që faleminderit i dashur Miki dhe herën tjetër, sigurohu që mali i zi të jetë me diell dhe jo kështu. Se nuk jemi në Berlin këtu.